Sot në moshën 84 vjeçare në mesditë në Tetovë ndërroi jetë veprimtarja e çështjes kombëtare Shukrie Halili. Në vitin 1982 ajo u dënua së bashku me të bijën e saj Hireme Halilin me nga 7 vjet burg, kurse I biri Rafi Halili me 15 vjet burg. Ajo u lind në fshatin Selc ndërsa si pasojë e veprimtarisë kombëtare, pothuajse gjithë familja është përndjekur nga pushteti komunist ndër vite. Po ashtu për shkak të kësaj veprimtarie kombëtare dhe patriotike, kjo familje rregullisht është diskriminuar nga pushtetet të ndryshme. Varimi të ndjerës do të bëhet nesër pas faljes së namazit të drekës në orën 12:30 minuta.